Me bagëti nga bjeshk e kullosa të bukura të Kosovës e me fermer të vyer në fabrikën me standardet më të larta të ushqimit dhe stafit profesional e të përkushtuar, drejt e në sofrën tuaj. Shijoni prodhimet e Meka, produktet më të shijshme të mishit. Prodhuar në Kosovë e shijuar në gjithë botën. Meka. Përshëndetje shikues të nderuar, jemi këtu përsëri në konakun e Gazetës së Kokës dhe tashmë për arsye të ditura edhe këtë javë emisionin do ta realizojmë përmes Skype dhe mysafiri imi i kësaj jave vjen nga një vend i largët. Nga vendi realisht ku edhe filloi gjithë kjo, po them katrahur që e ka përfshirë tashmë thuajse gjithë botën. Pra, mysafiri imi do të jetë Edison Myrteza, gazetar shqiptar që jeton tash sa vjet në shtetin e Kinës. Përshëndetje Edison dhe mirë se erdhe në Konak. Përshëndetje këtu në këtë orë e cila është ndryshe nga jo e Prishtinës dhe më vjen shumë mirë që tashmë jam këtu me disa kolegë të tjerë të paktën nga krau tjetër i botës. Okej, Edison, me që tashmë e dim që krejt thuaj se gjithë botën e ka përfshi ky virus, kjo telashe po them që po vazhdon, po që realisht çka ka fillu në Kinë. Dua të di nga ti, me që je atje, ke përcjell, ke qenë gjatë gjithë kohës, si është gjendja tash edhe si ka fillu gjithë kjo, pak a shumë, edhe si është paraqit media ky problem. Duke se në fakt situata e koronavirusit lindi pak a shumë gati 2 muaj gjysmë më parë. Dhe në fakt rastet e para për sa i përket koronavirusit kanë qenë pikërisht në fund të muajit dhjetor apo në ditët e para të muajit janar. Dhe duke se kemi gati 3 muaj këtu me koronavirus, e kemi hedhur pas gjithë këtë bar kaq të rënd, kaq shumë viktima dhe kaq shumë të infektuar, dhe jemi në ditët më të bukura, duke se në fakt ndoshta edhe shumë pak ditë apo ndoshta edhe 1 muaj për të dhënë përfundimisht edhe mendimi përfundimtar që koronavirusi në fund ka vdekur ose është zhdukur përfundimisht në Kinë. Nuk mund të themi ende një vendim të tillë pa e dhënë pikërisht shëndetësia kineze dhe organizata botërore e shëndetësisë, megjithatë duket se jemi në këto hapa kaq të mirë. U diskutuan shumë në fakt, ende nuk është dhënë një vendim përfundimtar se si u shkaktua pikërisht koronavirusi, në cili ishte rasti i parë se ku shpërtheu dhe në ç'më mënyrë shpërtheu e tjerë. Kanë qenë të shumta mendime dhe idetë, kanë qenë pikërisht idetë për shpërthimin e koronavirusit se mund të ketë ardhur pikërisht nga një dyqan në të cilin shiteshin produkte dhe kafshë të gjalla, edhe produkte deti. Disa të tjerë kanë thënë se kanë qenë disa shkencëtarë të tjerë të cilët punonin në laborator bakteriologjik në Wuhan. Pra mendimet kanë qenë të shumta, shumë ide, shumë mendime dhe nuk dihet se cila prej tyre është më sakta. Por përderisa nuk kemi patur një vendim strikt se ka qenë pikërisht ky vendi dhe ky shkak, se nga ky shkak ka shpërthyer koronavirusi, nuk mund të themi ende një përgjigje përfundimtare përderisa fillimisht u punua pikërisht për të ulur numrin e personave të infektuar dhe viktimat. Ndërkohë që shkencëtarët janë tashmë duke punuar pikërisht për vaksinën, njëkohësisht edhe gjendjen e shkakut dhe vendin se ku shpërtheu koronavirusi. Kanë qenë në fakt 2 muaj të gjatë ose 3 muaj mund të them fare me njerëz të izoluar në karantinë që nuk mund të dilje fare lehtë jashtë ambienteve të shtëpisë, nuk mund të futesh përsëri kaq ditë brenda ambienteve të shtëpisë, gjithkund ka qenë kontroll i madh, maska ka qenë e domosdoshme, kontrollet madje edhe në rrugë në momentin që nuk vije maskë, pikërisht inspektorët e shëndetësisë së bashku me ata të policisë do të kapnin dhe do të tërhiqin vëmendje. Në momentin e kundërshtimit sërish, jo vetëm karantina me dhunë, përveç gjobës ishte edhe natyrisht edhe futje me burr dhe disa vite me burr. Megjithatë duket se qytetarët e Kinës këtu u bindën dhe thanë se gjithçka që po bëhet për të mirën tonë. Ndërkohë që njerëzit qëndronin në karantinë, qeveria e Kinës së bashku me të shëndetësisë dezinfektonin me
makina gjigante me dezinfektant në mënyrë të përsosur thuajse çdo ambient, jo vetëm qytetet dhe rrugët kryesore, por edhe ambientet më të imta. Askush nuk është lejuar që të futet në institucionet publike, shtetërore dhe private pa lumatur temperatura, pa u parë shëndet dhe pa u parë gjendje atyre shëndetësore, sepse në fund të fundit ishte frikë. Një person mund të smurë të gjithë personat e tjerë, pra janë marrë masa jashtëzakonisht shumë ekstreme dhe shumë drastike. Siç e thash, duket se jemi në momentet më të fundit, nuk ka më persona të infektuar zyrtarisht, mbase dhe mund të ketë, por për shkak të situatave të tilla asnjë qeveri nuk jep një numër të saktë informacioni. Megjithatë zyrtarisht kemi se nuk ka asnjë person të infektuar brenda territorit të Kinës nga koronavirusi. Ditën e fundit, pra mund të them se vetëm sot kanë qenë vetëm 2 persona të infektuar, por këta kanë ardhur nga jashtë vendit, në Pekin. Njëri është nga Kanadaja dhe tjetri është nga Franca, dhe kanë qenë vetëm 7 persona që kanë humbur jetën. Dhe gjithsej duke çuar në numrin total në 145 persona të infektuar, por gjithë pa përjashtim kanë qenë pikërisht persona që kanë ardhur nga jashtë, jo vetëm nga vendi prekur koronavirusi, edhe ato nga tranzit, por edhe nga vendet më tepër kanë qenë pikërisht nga vendet aziatike, Tajlanda, Korea e Jugut, Malezia, Indonezia dhe shume të përre. Kjo është situata të paktën për momentin dhe kemi lajme shumë të mira këtu, duket se jeta ka filluar, jemi në momentet më të para të fillimit jo vetëm të praverës, por edhe të fitimit të kësaj lufte kaq të rëndësishme e cila e lodhi dhe e gjunjëzoi Kinën. Po tani si është, domethënë, a ka filluar që të kthehet jeta në normalitet, me që veç ka filluar që të ulet rastet e infektuarve, domethënë a ka filluar të gjallërohet pak më shumë, edhe ajo çka duhet di Edison është si e kanë trajtuar mediat gjithë këtë problem, edhe sa ja kanë dalë ndoshta me mbulu, me qenë në vendet e ngjarjes, në vendet ku ka ndodhur, domethënë si është paraqit media, si është mbulu nga media kineze. Po, duke folur fillimisht për këtë për sa i përket mbulimit të medias kineze, ti marrim pak gjërat me radhë, duket se në fakt nuk ka qenë shumë e lehtë për media ndërkombëtare për të shkuar në Wuhan dhe Hubei, sepse për shkak të koronavirusit, meqense ishin vende pikërisht ku edhe shpërtheu koronavirusi, ishte rreptësisht e ndaluar që çdo qytetar, qoftë kinez apo edhe i huaj, të hynte në provincën Hubei. Madje edhe ata që ndodheshin brenda provincës Hubei dhe në Wuhan nuk mund të dalonin, përveç rasteve shumë ekstreme dhe pikërisht me dokument special nga policia dhe nga qendrat shëndetësore. Pra ishte rreptësisht e ndaluar. Qyteti Wuhani dhe provinca Hubeit kanë qenë në një karantinë hermetike të palëvizshme dhe të paprekur. Askush nuk futej dot dhe askush nuk mund të dilej dot. Pra informacionet kanë qenë shumë të pakta për atë se ç'jepej, ndoshta vetëm informacionet shtetërore ishin të mundshme për të ditur një numër viktimash, personash të infektuar dhe gjendja se si ishte në Hubei, sepse siç e thash, nuk mund të futej absolutisht askush pa një lejë speciale. Njëkohësisht edhe mediat perëndimore ishin rreptësisht të ndaluara. Të transmetuar atë se ç'ndodhte në realitet atje, por ndoshta më tepër për të patur një frikë se duke qenë shumë të infektuar dhe shumë të smur, gjithkush ndalohej sepse ishte frika se të gjithë mund të infektoheshin. Mjafton të prekej diçka ose të kaloje në një zonë e cila nuk mund të mendoj se si që të ishte me virusin. Dhe pikërisht nga këto zona të cilat ishin të pamenduara, gjithkush mund të preke. Media kineze ka qenë shumë e informuar për sa diçka që ka ndodhur, të paktën jo vetëm në Wuhan, jo vetëm në provincën Hubei, por edhe thuajse në gjithë Kinën. Në fakt Pekini ndryshe nga Wuhani, se për shkak të largësisë gati 500 kilometra, ka qenë ndryshe. Patur gati 7 deri në 8 viktima gjatë gjithë kësaj kohe, ka patur mbi 300 sa të infektuar, megjithatë gjërat kanë shkuar shumë ndryshe nga provinca Hubei. Ndoshta për shkak se është largësia shumë e madhe, është qyteti i vendit dhe gjërat janë shumë herë më strikte se kudo tjetër, megjithatë media kineze kanë qenë informuar. Kjo për shkak sepse ka dhe shumë media të cilat janë aplikacione online. Dhe në një farë mënyrë duket sikur konkurrojnë pak media shtetërore, e cila ndoshta në një moment ka dhënë informacionin e saktë. Duke qenë se jemi për shumë vite këtu dhe informacionet i dim se si konkurrojnë. Megjithatë, kjo është mënyra e vet, duke qenë se jemi gazetar dhe media, duhet të japim një informacion zyrtar, duam apo nuk duam. Ky ka qenë vetëm informacion dhe burimi i informacionit që ne kemi dhënë. Ndërkohë që mediat, për sa i përket mediave online apo aplikimeve të ndryshme online, kanë qenë të shumta informacione. Por jo shumë ndryshe nga ato që është nga media kineze, sepse duket për shkak të kontrollit, censurit të madhe, është patur pak frikë të raportuar në bazë të numra të tjerë dhe të gjithë kanë marrë informacionin zyrtar për ta transmetuar, qoftë në media private. Ndërsa për sa i përket jetës, duket se në Pekin nuk ka patur ndonjë problem shumë të madh, sigurisht ka patur kontrolle,
masa shumë të rrethta. Vazhdojnë të jenë masa shumë të rrethta pavarësisht se nuk kanë efektuar dhe viktima, por ka qenë gjendja më ndryshe për shkak sepse nuk ka qafur me Hubein dhe Wuhanin. Dita këtu ka nisur pak më parë, njerëzit kanë filluar të dalin, kanë filluar të frekuentojnë kafenete shumëta, qendrat e bizneset janë hapur, njerëzit janë më të qeshur, më të gëzuar, dhe sigurisht edhe koha dhe moti i bukur pranveror duke se kanë ndikuar. Njerëzit kanë hedhur pas atë lodhjen e madhe duke qëndruar për muaj brenda ambienteve të shtëpisë apo edhe të izoluar apo duke dalë për parë një farë kohe, derisa për të bërë diçka jetike për jetën, megjithatë gjithçka duke se ka filluar të futet në vijë në Pekin. Ndërkohë që lajmi shumë i mirë që u bë sjell është duke nisur nga dita e sotme, të gjithë banorët e qyteteve të ndryshme të provincës Hubei janë të lirë për të lëvizur në mënyrë zyrtare me një urdhër qeverie pikërisht duke nisur nga dita e sotme, të gjithë banorët e qyteteve të provincës Hubei janë të lirë për të lëvizur jo vetëm brenda ambientit, jashtë ambientit të shtëpisë, por edhe jashtë ambienteve në qytetet e tjera, duke mbetur natyrisht edhe në Pekin. Por gjithçka do të bëhet duke aplikuar fillimisht mbi një kod në të cilin do të jepen të gjitha informacionet personale, familjare, jetesa i banori i zonës apo i ardhur dhe gjitha informacionet e tjera. Në momentin që gjithçka shkon shumë mirë, të gjithë personat janë të lirë të përdorin madje edhe transportin publik, i cili po hapet pak nga pak. Gjithçka do fillojë shumë normalisht, dhe duke se ka filluar normalisht, ndërkohë që qyteti i Wuhanit, qyteti i cili do u godit rënd dhe ishte pikërisht vatra e koronavirusit, sërish një lajm shumë i mirë. Në datën 8 prill, zyrtarisht qeveria e Kinës, por edhe nga qeveria e provincës, është zyrtarizuar se në datën 8 prill qyteti i Wuhanit do të fillojë jetën e tij normale. Pra gjithë secili do të dalë jashtë ambienteve, janë të lirë për të dalë në çdo qytet tjetër, në çdo vend të Kinës, sigurisht nëpërmjet rregullave dhe masave të vënë. Pra gjithçka duket se ka filluar të futet në jetën normale, duket se futi këtij muaji dhe fillimi apo mesi muajit prill do të jetë që fillimi i jetës normale në do të shkojë më së miri. Edison, marr parasysh se deri me tani megjithatë zyrtarisht paktën nuk kemi një vaksinë apo një ilaç i cili është zbuluar apo që përdoret tamam kundër koronavirusit. Mbi çfarë baze shteti i Kinës ka vendosur të fillojë njerëz të letë të lirë të dalin, domethënë ku e sheh ajo se gjithçka ka filluar të marr fund, ose që nuk ekziston një rrezik i rikthimit, po them, i koronavirusit tek njerëzit. Sigurisht unë e thash që Kina ka qenë një nga vendet cila ka patur masat më drastike, shumë të rrehta, jashtëzakonisht të rrehta. Dhe kanë qenë pikërisht këto masa të cilat kanë bërë që situata të shkojë deri këtu, pikërisht të mos ketë persona të infektuar. Dhe në shumicën e rasteve edhe mua më duket se janë parë masat ndoshta shumë ekstreme nga sa duhet të ishin. Megjithatë, Kina një vend kaq i madh, me një popullsi kaq të madhe, duhej patjetër sepse një qytet në Kinë është pak a shumë sa disa vende në Ballkan, për shkak të popullsisë dhe masat duhet të jenë patjetër shumë ekstreme, sepse ka dhe shumë njerëz të cilët nuk duan të binden sepse mendojnë se këto masa janë shumë të rënda, por gjithçka bëhet për të mirën e vendit. Dhe sigurisht që duke parë këto rezultate, është menduar nga qeveria lokale dhe qendrore që të fillojë të hapet jeta për sa i përket jetës, sepse nuk mund të qëndrosh i mbyllur për gati gjithë jetën apo për gjithë vitin pikërisht në ambientet e brendshme të shtëpisë. Jeta duhet të fillojë të dalë, koha do të fillojë të ngrohet, puna duhet të fillojë të rinë normale dhe jeta vazhdon, sepse askush më parë, në fakt Kina ka patur dhe eksperiencë më parë pikërisht me virusin e SARS-it, pak a shumë pas 15 vjet më parë, me virusin e gripit të shpendëve, dhe duket se ka një eksperiencë pikërisht për sa i përket gripeve dhe apo viruseve të rënda. Dhe pavarësisht se koronavirusi ishte shumë herë më i fuqishëm nga dy viruset e para, me më shumë viktima dhe shumë më tepër të infektuar, duket se Kina ishte e mësuar dhe i dinte rregullat dhe momente se si duhet të vepronte. Ka bërë gjithçka në mënyrë të rreptë, në mënyrë të saktë, ka nxjerrë një rezultat të tillë. Ndërkohë që nëse do të shohim Italinë, vendin e dytë më të goditur në botë, duket se brenda një kohe kaq të shkurtër, brenda 2 javësh, ka mbi 6.000 ca persona viktima. Ndërkohë që rreth 3.000 viktima Kinë janë përshtatur pak 3 muaj. Pra një kohë kaq e gjatë me kaq pak viktima, ndryshe nga vendet e tjera ku viktimat janë pa numër në një kohë shumë të shkurtër. Dhe më pëlqen se ndoshta këto sa i përket kontrolleve dhe masave drastike duhen të faktë në një farë mënyre. Këto pikërisht këto masa kanë sjellë këtë rezultat. Ndërsa për sa i përket vaksinës, shkencëtarët dhe virologët kinesë kanë theksuar se në fund të muajit prill do të jetë e gatshme vaksina kundër koronavirusit. Sigurisht nuk do të hedhet në treg apo përdorim menjëherë, sepse me prodhimin e saj ajo do të fillojë fillimisht të testohet klinikisht nëse është e dëmshme për persona të ndryshëm apo për mosha të ndryshme.
Dhe mendohet se të paktën nga fundi i muajit nëntor apo nga fillimi i muajit nëntor do të vihet në dispozicion për të gjithë infektuarit dhe të sëmurët. Pra këto janë me shumë të mira. Fundi i muajit prill do ta gjej Kinën të paktën me një vaksinë për koronavirusin. Edison, e përmendëm më herët se ka pas disa po them versione se si ka lind, si është shpërndar, si ka nis. Po mediat në Kinë, a janë marrë me këtë punë, a e kanë trajtuar edhe cili ndoshta ty personalisht po edhe tek qytetarët pak a shumë është duk si ai versioni më i mundshëm ose më i qëndrueshëm, më i vërtet. Unë të them të drejtën nuk jam ekspert virolog apo mjek dhe nuk mund të them shumë gjëra për sa i përket kësaj pune. Siç e thash, janë hedhur shumë ide dhe në fakt ndoshta Kina dhe Shqipëria kanë hedhur ato hilet e tyre, për shembull ato gjojtet e tyre, ndërkohë që qeveria kineze akuzon qeverinë amerikane sepse në fakt mund të themi të vërtetën që në fund të muajit tetor, nga mesi i muajit tetor deri në fund të muajit tetor, janë zhvilluar lojrat olimpike botërore ushtarake, të cilat u zhvilluan në Wuhan. Dhe në fakt qeveria kineze ndoshta mbështetet pikërisht te kjo pikë se meqense një pjesë e ushtrisë amerikane për të konkurruar në këto lojra olimpike ishte në Wuhan, ndoshta është përgatitur pikërisht që të hedhë virusin këtu, prandaj edhe virusi u përhap jo shumë vonë pikërisht vetëm një muaj më pas pikërisht në Wuhan. Ndërkohë që qeveria amerikane thekson se janë pikërisht shkencëtarët kinezë të cilët donin që të paktën një pjesë të popullsisë ta largonin apo ndoshta duke hedhur dhe pritur pikërisht akuzat për njëra tjetrën. Nuk mendohet se mund të ketë qenë një problem për sa i përket blerjes apo shitjes së mishit të gjallë në tregun e Wuhanit, sepse nëse ai treg ka ekzistuar për shumë vite më parë, përse pikërisht ky virus duhet të shpërthente vetëm vitin e kaluar? Mund të kishte shpërthyer shumë vite më parë, megjithëse tregu atje ka gati 20 e ca vjet. Si është e mundur që me 20 e ca vjet treg shitje të mishit të gjallë dhe të mishit të pikërisht të detit, ai virus shpërtheu pikërisht tani? Megjithëse u tha që koronavirusi është pjesë e familjes së saksit dhe mund të ketë patur mutacione të ndryshme. Madje edhe në shumë vende, unë kam parë edhe në internet, ndërkohë që në Malezi kanë qenë dyqane të ndryshme të cilat konsumojnë shpejt të gjalla, midis tyre dhe lakuriç. Përse pikërisht nuk ka pasur një virus të tillë shumë vite më parë, ndërkohë që këto dyqane dhe këto tregje kanë ekzistuar shumë vite, nuk është se janë hapur vetëm para pak kohësh. Kështu që nuk mund të merret posaçërisht edhe për mua, edhe laboratori bakteriologjik ka ekzistuar sepse Wuhan është një nga qytetet me më tepër universitete, jo vetëm në Kinë, por ndoshta edhe në botë. Janë me dhjetra universitete, me mira student kinezë edhe të huaj. Ndërkohë që nëse laboratori vërtet do të kishte probleme të tilla, përse duhet pritet deri tani për të shpërthyer pikërisht apo për të aluduar se ka dalë nga ky laborator apo pikërisht nga ky dyqan apo pikërisht nga vetëm ndryshme. Pra mund të them version zyrtar sepse nuk kam një version zyrtar nga inspektorët më të mirë të organizatës botërore shëndetësisë. Janë pikërisht ata që do të thonë dhe vendimin e fundit. Okej, Edison, kisha dashur me u kthy pak te personalisht. Du ti kur keni shku në Kinë, edhe cila ka qenë arsye që ju keni vendosur me shku me jetu në Kinë? Kur kam ardhur unë, kam gati 16 vjeç që kam ardhur për të jetuar në Kinë. Në fakt, përpara se të vija në Kinë, nuk e mendoja asnjëherë të vija këtu. Ndoshta thjesht për turizëm, për të parë ato atraksionet e famshme turistike si Muni Madh Kinez, sheshi Tiananmen, sheshi pikërisht atraksionet shumë të famshme kineze, ndoshta për të ardhur për i momenti dhe për të udhëtuar. Nuk e kisha menduar se mund të vija në Kinë për të jetuar, kisha menduar ndoshta vende nordike si Suedia, Kanadaja, Zvicra, vende të tilla të cilat ishin shumë të preferuara, sigurisht vazhdojnë të jenë po kaq të preferuara për mua. Megjithatë, mundësia për të ardhur në Kinë pikërisht fitimi një konkursi dhe mundësia për të ardhur për të punuar në profesionin tim të gazetarit, më bëri që të mendoja, tash ndoshta sado kohë pak që mund të jetë. Është një eksperiencë tjetër më e bukur në jetën time. Nëse do të qëndroj 1 muaj, 2 muaj, 1 vit apo 2 vjet, sido që të jetë, do të jetë një plus si vim time të jetës. Kështu që ndoshta do të kem mundësi tepër të shikoj Azinë, sepse Europa pak a shumë është gati e njëjtë. Vendet janë thuajse të njëjta, nuk ka një ndryshim shumë të madh. Megjithatë nga ajo që kam jetuar, vendosa përfundimisht të vi këtu dhe jam shumë i lumtur që kam bërë këtë zgjedhje sepse Kina është vend shumë i bukur, i lashtë, me muzikë, me njerëz të mrekullueshëm, të cilët janë shumë të dashur dhe për fat të mirë, banorët e Kinës i duan shumë të huaj. Në fakt janë njerëz shumë njerëzor, janë shumë të dashur, ndihmojnë njëri tjetrin, ndihmojnë edhe njerëzit e huaj, gjithmonë dëshirojnë të tregojnë kulturën e tyre. Dhe jo pak rast, ka ndodhur që të takoj
tona të moshës mbi 50 apo 60 vjeç, të cilët kishin shumë nostalgji për sa i përket marrëdhënieve me Shqipërinë. Madje mbaj mend që kanë parë reality filma, për shembull filmi Teti në Bronx apo Mëngjes e luftë, të cilat janë transmetuar edhe nga televizionet më të mëdha të Kinës, duke patur edhe intervista me artistë shqiptar. Pra duket se Kina apo moshat 60 vjeç apo moshat e baballarëve dhe gjyshëve tanë, duket se kanë një dashuri apo një nostalgji për sa i përket Shqipërisë. Vendosa përfundimisht të qëndroj në Kinë, nuk di nëse do të vendosë të qëndroj përjetësisht, por përfundimisht, megjithatë në momentin nga vendosur të këtu dhe jam shumë i kënaqur. Te Kinë është një qytet i mrekullueshëm, një super qytet, ofron gjithçka, është një qytet ndërkombëtar, këtu gjen gjithçka që mund të gjesh në çdo cep të botës. Edison, po para se të shkosh në Kinë, çfarë ka bërë Edisoni? Ku ka punu? Ka qenë në studime? Cila ka qenë jeta e Edisonit para se të largohej për në Kinë? Jeta ime nuk ka patur një aktivitet i jashtëzakonshëm. Unë në vitin 2003 kam përfunduar studimet për Gazetari në Tiranë. Jam kthyer sërish në qytetin tim të lindjes në Korçë, Korça e mrekullueshme e serenadave, ku kam punuar për 3 vjet në radio televizion si gazetar dhe prezantues, dhe ndërkohë që pas 3 vjetësh me mundësinë për të ardhur në Kinë, vendosa përfundimisht që ta pranoj këtë ftesë dhe ja ku jam këtu. Kam punuar në terren duke mbledhur informacione të ndryshme, ashtu siç punojnë gjithë gazetarët, duke përfunduar me edicionet e lajmeve, duke drejtuar programe të ndryshme radiofonike dhe televizive. Megjithatë, kjo eksperiencë ka qenë mirë, jo shumë e gjatë, për 3 vjetësh në Shqipëri, duke se më shërbeu pikërisht për të jetuar dhe për të punuar në profesionin tim këtu në Kinë. Dhe ja ku jam. Ndoshta eksperienca e gjatë shumë në Kinë më bën që të vazhdoj të jetoj këtu, koha shumë e gjatë, jetesa këtu, gjuha, më bën që të mësohem. Dhe menjëherë sapo kthem në Shqipëri pavarësisht mallit, duket se më mungon edhe nëse kthehem për të parë koha. Edison, kur ke vendosur me shku në Kinë, e ke pas të sigurt që do të merresh me profesionin tënd, apo ka qenë kështu pak një farë lloj rreziku që e ke marrë, që ke thonë, ok, po shkoj edhe mandej të shohim çka do të vijë? Jo, në fakt unë kisha të paraqitur, e kisha të programuar, sepse edhe ftesa për të ardhur ka qenë e programuar. Unë e kisha të programuar edhe pikërisht ftesën për të punuar si specialist gjuhë dhe si gazetar në Pekin. Kështu që unë isha brenda profesionit tim, në profilin tim të gazetarit. Nuk kam patur ndonjë problem sa i përket bërjes së punëve të ndryshme, megjithëse gjithçka, ne shqiptarët jemi tipa që për shkak të jetesës bëjmë gjithçka që na mundsohet dhe gjithçka që gjejmë. Jemi tipa që jemi njerëz shumë të fortë. Unë kam bërë edhe gjëra të tjera, të cilat nuk kam patur shumë lidhje me profesionin tim dhe jam shumë i kënaqur që i kam bërë, sepse kam përjetuar dhe kam prekur ndoshta gjëra të cilat janë shumë mirë që të bëhen, sepse jo gjithkush mund të punojë pikërisht 100% me profesionin e tij. Megjithatë, unë kam gjetur veten time në profesion edhe këtu në Kinë. Ftesa ka qenë pikërisht për të punuar si specialist i gjuhës shqipe dhe gazetar radiofonik. Unë ja këtu jam, ka qenë pikërisht ajo çka unë kam studiuar dhe kam jetuar dhe kam punuar për disa vite në Shqipëri. Nuk kam qenë shumë larg profesionit, kam punuar edhe me gjuhën angleze, megjithatë gjithçka ka qenë paralele. Puna ime e parë ka qenë median, gazetar, ka qenë më tepër me informacionet online, informacionet radiofonike më tepër, dhe ndërkohë që punët e tjera kanë qenë pjesë plotësuese jetës dhe punës time si gazetar. Edison, ndoshta një pyetje që do duhej ta bëja që në fillim, po me që gjithçka nisi rreth Coronavirusit, po them tash në të thjesht për djenit shikuesve, një prezantim të vogël, ndoshta kush është Edison Myrteza? Nga vjen, domthonë një biografi të shkurtuar. Nuk kam ndonjë biografi shumë të lashtë apo shumë të veçantë, megjithatë unë quhem Edison Myrteza, jam gati 40 vjeç tashmë, presa edhe pak disa muaj në moshën që të bëjmë 40 vjeç. Vi nga qyteti i mrekullueshëm i dashurisë dhe serenadave Korçë, kam një familje të mrekullueshme. Kam 2 motra, të cilat për momentin njëra jeton në Shqipëri, njëra në SBA. Dhe familja ime nuk është se është në një familje shumë e madhe, këtu për momentin bashkëjetojmë me dikë, por ende nuk e kemi vendosur përfundimisht për krijimin e familjes sonë. Ndoshta shumë shpejt pikërisht mbasi të kaloj kjo vorgulla e madhe e koronavirusit, sepse gjithçka ishte përgatitur para kësaj kohe, por na kapi pak pritur, jo vetëm mua, por të gjithë botën. Koronavirusi duket se na kapi në befasi të gjithëve. Ndoshta e mendonin një tip virusi apo gripi pak të lehtë, por duket se bëri kërdin dhe gjithçka e kapi shumë papritur. Edhe mua më kapi plot në një mënyrë, sepse unë erdha pikërisht u ktheva mbas pushimeve të vitit të ri në Kinë, në momentin kur koronavirusi sapo kishte filluar dhe nuk mendoj që të bëj gjithçka e tillë. Gjithçka tjetër për jetën time do të vazhdoj shumë normalisht, ashtu siç ka vazhduar, sepse jeta ime nuk ka patur ndonjë ndryshim shumë të madh edhe gjatë koronavirusit, por ka qenë thjesht pikërisht qëndrimi më tepër në shtëpi, dhe kjo më ka dhënë shumë më tepër mundësi për të patur një relaks më tepër, mos lodhem shumë me 8 orashin e punës, ka mundësi që të punoj më tepër me informacionet, me media,
kam qenë në djeni për çdo lloj informacioni dhe gjithçka që ka ndodhur edhe në Shqipëri, por edhe në Kosovë apo edhe në Europë, gjithçka që ka ndodhur në Kinë dhe më vjen shumë mirë që kam shumë mundësi dhe këtë privilegj që t'ua raportoj të gjithëve duke përfituar edhe për ju. Okej, Edison, thash e folëm edhe më herët para se të fillojmë pak intervistën, janë 16 vjet, janë shumë vjet kur vjen puna te gjuha kineze. Po njëjtën kohë dim që nuk është gjuhë e lehtë. Sa ke arrit me mësu dhe sa ka qenë problem për ty me mësu gjuhën? Gjuha në fakt, gjuha kineze është shumë ndryshe nga gjuhët e tjera europiane, se të paktën nëse jemi në Europë mund të flasim anglisht apo gjuhët latine, të cilat kanë shumë lidhje me njëri tjetrin. Për shembull, nëse një shqiptar flet shumë italisht, mund të kuptojë frëngjisht apo gjermanisht, anglisht edhe spanjisht. Ndërkohë që gjuha kineze është shumë ndryshe, ka totalisht thekse, duket sikur nuk e kupton sepse mjafton të ndryshosh një theks dhe pikërisht ndryshon kuptimin e fjalës. Është pikërisht gjuhë e cila ka pak a shumë gati 5 thekse, 4 përdoren zakonisht, ndërsa një theks nuk është shumë i përdorshëm. Sigurisht që të qëndrosh një kohë të gjatë në një vend, edhe nëse do të mësosh një gjuhë të huaj, ka patur probleme sa i përket gjuhës kineze vitin e parë dhe vitin e dytë, sepse duke qenë se duhet të punoja më tepër në anglisht dhe në Shqip nuk kisha shumë mundësi praktikimi të gjuhës kineze. Megjithatë, pasi lëvizja nga Pekini në një provincë tjetër, ishte pamundur që pavarësisht se mund të flisë anglisht perfekt, njerëzit nuk flisin dot anglisht. Kjo më ka shtyrë që unë të mësoja gjuhën kineze. Në fakt është mirë ndonjëherë të nisesh nga qytetet e mëdha, sepse nuk ke mundësi për të mësuar gjëra shumë dhe për më tepër të shikosh kultura, të shijosh ushqime të mirë dhe të shohësh njerëz të mirë, fantastik, të cilët të ndihmojnë për të mësuar dhe gjuhën. Pekini është shumë i madh, ka shumë shkolla, qendra trajnimi ku mund të mësoj gjuhën kineze, të cilat sigurisht janë kushtueshme. Megjithatë, lëvizja ime në provinca të tjera ka bërë që unë të filloj të mësoj gjuhën kineze, për arsye sepse askush nuk më kthente dot përgjigjen në anglisht. Dhe kjo më ka shtyrë që unë të mësoj gjuhën kineze vetë në vet. Kanë qenë të detyrueshme parja e filmave apo e telenovelave kineze, nga të cilat çdo titull mësoja, pikërisht mësoja shumë fjalë të reja të cilat më pas i vjen në përdorim dhe fillova pak nga pak. Ndërkohë që vetëm vitin e kaluar, ka qenë pak 2 vjetësh, unë përfundimisht vendosa që të mbroj gjuhën kineze dhe sigurisht që mbrojtja gjuhën kineze me testim dhe tani nuk e kam as pak problem, madje jo në pak raste e kam shumë herë të thjesht të flas në gjuhën kineze sa në anglisht, madje edhe në Shqip ndonjëherë kam probleme me kujtim me gjuhë, me disa fjalë të cilat më tepër i kujton në gjuhën kineze sa në Shqip. Edison, ti kur ke shkuar atje ke qenë goxha i ri. Sa ka qenë problem për ty ambientimi me atë jetë, me atë stil të jetës, po them me atë dinamik të madhe që e ka Pekini me gjithë ata me aq numër të madh popullsisë? Ka qenë në fakt i vështirë, shumë i vështirë, me them, sidomos muajin e parë ose gjysmën e vitit të parë, të paktën sepse edhe pse mund të di anglisht, askush nuk komunikonte dot në anglisht me ty. Dhe vjen nga një qytet i cili për shembull Korça është një qytet i rëndësishëm në Shqipëri, por në krahasim me Pekinin, i cili tashmë është gati 25 milion banor, sigurisht që qytetet shqiptare janë shumë të vogla në krahasim me miliona e miliona banor apo me super qytetet gjigante kineze. Kam patur probleme sepse nuk dija rrugët, nuk dija të lexoja kineze, nuk dija të flisja, edhe nëse flisja në anglisht nuk më kthej përgjigje, madje nuk dija si të shkoja të bëja edhe pazar në supermarket, por për fat të mirë kam patur koleg shumë të mirë kinez të cilët më kanë mbështetur dhe kanë qenë me mua gjatë gjithë kohës, derisa fillova u ambientova me rrugët, ku të shkoj në supermarkete, ku të kërkoja diçka tjetër, një restorant, një bar kafe, apo për të shkuar gjithkund tjetër për të marrë metron, sepse në atë kohë ishin vetëm 3 linja metroje, mund të lëvizje nga qendra për shembull, nëse dëshiroj të shkoj për atraksione të ndryshme të mëdha të Pekinit. Ishte shumë e vërtetë për mua se si mund të përdorja metron nga stacioni që ndodhej afër shtëpisë time deri në sheshin Tiananmen, për shembull, e cila ishte vetëm një linjë. Ndërkohë që unë tash më fare mirë metron e Pekinit mund ta bëj në mënyrë perfekte, me sy mbyllur, jam pothuajse disa persona më thuan që je banor i Pekinit sepse një Pekin ndoshta shumë më mirë se sa vetë kinezët. Ka qenë e vështirë sigurisht, por nëse dëshiron të mbjetosh diku dhe nëse dëshiron të jetosh diku për një kohë të gjatë, duhet ta ambientosh. Në fakt, siç e thashë edhe më përpara, ne shqiptarët jemi mësuar që emigrojmë për shkak të jetesës, për shkak sepse kështu na ka sjell jeta. Dhe jemi mësuar pikërisht me emigracionin vetëm mbijetojmë kudo që jemi. Shumë shqiptarë kanë shkuar në Amerikë, Kanada, në vende nordike, unë këtu në Kinë, duket se nuk kam asgjë të veçantë nga shqiptarët e tjerë. Thjesht jetoj në Azi dhe jam mësuar me jetesën këtu dhe kjo është jeta në fund të fundit, edhe nëse nuk dëshiron që të ambientohesh, është vetëm një mënyrë, o ambiento dhe jeto, ose ktheu përsëri nga ishe. Unë preferova të parën, qëndroj në Kinë dhe pikërisht ambientoj me jetën këtu. Dhe duket se Kina tashmë është kthyer në shtëpinë time të parë,
pavarësisht se Shqipëria është vendi im, më mungon shumë Shqipëria, më mungon shumë koça ime e mrekullueshme. Megjithatë, Kina tashmë duket se është bërë shtëpia dhe vendi im i parë. Gjithçka qëndron këtu. Edison, a ka shumë shqiptar në Kinë? Edhe a keni kontakte me ta, qofshin ata student ose njerëz që punojnë, biznesmen ose çado? Në fakt, me thënë të drejtën, nuk është se dihet një numër eksakt se sa shqiptar mund të ketë në Kinë. Megjithatë ne këtu kemi një projekt për sa i përket, kemi një program që e përdorim këtu, nuk është programi i Facebookut apo programet e tjera për arsye sepse këtu nuk kemi programet e Facebookut janë të ndaluara, por kemi një program kinez që quhet WeChat. Dhe pothuajse pjesa më e madhe e shqiptarëve jemi të pranishëm. Sigurisht, të paktën tek grupi jemi mbi 300 persona, ndërkohë që nuk dihet eksaktësisht se sa shqiptar mund të jenë në Kinë, sepse nuk ka një database, qoftë ngritur nga ne shqiptarët, apo edhe qoftë nga ambasada e Shqipërisë, e cila duhet të krijojë një database për të ditur të paktën me përafërsi, në mos me siguri 100%, me përafërsi se sa shqiptar mund të jenë, të paktën mund të jemi afërsisht rreth 400 apo më tepër shqiptar, të cilët jemi të shpërndar në zonat të ndryshme të Pekinit, edhe jo vetëm këtu në Pekin, në zonat të ndryshme të Kinës, ka studentë, sigurisht ka persona të cilët janë të punësuar, ka persona të cilët vinë këtu për biznes për një farë kohe, dhe ka persona të cilët edhe udhëtojnë. Këta persona të cilët udhëtojnë janë ndoshta më të shumtë, sepse vinë për një farë kohe dhe lëvizin përsëri, ndoshta nuk mund të futen në një listë për sa i përket shqiptarëve të cilët janë për farë kohe. Sigurisht që flasim dhe komunikojmë me njëri tjetrin, sidomos tashmë në kohën e koronavirusit, gjithnjë pyetemi ku jemi, çfarë bëjmë, si jemi, nëse kemi probleme, çfarë problemesh kemi, si mund të ndihmojmë njëri tjetrin, edhe nëse kemi mundësi ta ndihmojmë personalisht, mund ta ndihmojmë dikë me një këshill të thënë, apo çfarë ideje mund të japim pikërisht për të kaluar këtë problem. Blidhemi her pas here bashkë, madje edhe 28 nëntorin e mendojmë gjithmonë festojmë bashkë një pjesë e mirë e shqiptarëve, të paktën që jemi në Pekin, sepse Kina është shumë e madhe dhe nuk mund të vijë dikush nga Guangzhou që është në jug të Kinës, gati 3 orë me avion dhe të vitë të festojë këtu. Blidhemi jo vetëm për festën kombëtare, por blidhemi her pas here edhe për qejf, për të pirë diçka, për të ngrënë diçka. Nuk mungojnë ndonjëherë edhe gatimet tona tradicionale shqiptare, të cilat dikush i gaton dhe ne me shumë kënaqësi duke i shoqëruar edhe me pijen shqiptare rakin, me verë, duke kënduar ato këngët shqiptare, sigurisht me veshjen tonë tradicionale, duke qëndruar pak pothuajse në ambient shqiptar. Takohemi herë pas here të paktën për shqiptarët e Kinë, për shqiptarët e Kinë, kam parë edhe shqiptarët në Shanghai, sepse është qytet që ka shumë shqiptarë aty. Edhe aty takohemi herë pas here për të testuar apo për të qëndruar me njëri tjetrin. Jemi një komunitet i vogël, jemi shumë komod, të paktën ne kemi një komunitet aq i madh siç janë në Gjermani, në Itali që janë gati 1 milion. Megjithatë, jemi mirë për njëri tjetrin, japim këshilla dhe gjithmonë jemi në dieni se çfarë ndodh me njëri tjetrin. Për fat të mirë, gjatë kohës së koronavirusit nuk ka absolutisht asnjë të infektuar dhe asnjë person të smur shqiptar nga të gjithë këta që ndodhin këtu në Kinë, dhe jo vetëm këtu, por edhe në Japoni dhe ambientet e tjera, në vendet e tjera të Azisë, sipas informacioneve që unë gjithmonë pyes, sepse ndoshta kjo sëmundje e gazetarit nuk na lë që të kalojmë edhe kuptimin e Kinës. Unë vazhdoj pyes edhe gjithmonë në mënyrë zyrtare për shqiptarët që ndodhen jashtë Azisë, si në Japoni, Korenë e Jugut, në Tajland dhe kudo tjetër. Të paktën këtu në Kinë nuk ka asnjë problem, përveç studentëve të cilët ndodhen në Wuhan, e cila për shkak të koronavirusit u detyrua të kthehej në Shqipëri. Ajo është një gjë shumë të mirë shëndetësore, nuk ka absolutisht asnjë problem. Jeton mjaft mirë, nuk kemi probleme me njëri tjetrin, secili është gjithmonë në jetën e tij, blidhemi pas here dhe ja ku jemi. Edison, me që e përmenë më herët atë nostalgjin që e kanë sidomos gjeneratat e vjetra. Marë parasysh marrëdhëniet që ka pas Kina me Shqipërinë në kohën e komunizmit, cilat janë marrëdhëniet tani, në kohën kur realisht në Shqipëri gjërat kanë ndryshuar, po Kina vazhdon pak a shumë të jetë ajo që ka qenë, normalisht është modernizuar, është hapur i çik më shumë sesa në kohën kur ka pas ato marrëdhëniet me Shqipërinë komuniste. Ajo që unë do të them në fakt, ndoshta duhet të diskutuar kjo pyetje dhe ndoshta duhet diskutuar edhe për shqiptarët. Do të themi se Kina, pavarësisht se ka një qeveri e cila thotë Partia Komuniste e Kinës, është një vend ndoshta shumë herë më demokratik se sa vendet demokratike. Këtu pothuajse se në vendet komuniste askush nuk lejohet që të ketë pronë private, askush nuk lejohet që të jetë i pasur. Ndërkohë që këtu mund të kesh pronë private sa të duash, si të duash, dhe mund të jesh i pasur sa të duash dhe askush nuk të ndalon. Ndërkohë që Kina është vend e cila është vendi i dytë, është vendi i parë me zhvillim më të madh në botë, dhe është ekonomia e dytë më e madhe në botë, pavarësisht se koronavirusi duket se e rënoi në një mënyrë ekonominë kineze dhe do të vazhdojë të rritet në mënyrë të pandërprerë, kokë me ekonominë amerikane. Megjithatë,
Për sa i përket Shqipërisë dhe Kinës kanë qenë vitet 1970-1978, pikërisht kulmi i këtyre viteve. Dhe me sa mbaj mend, më kujtohet kur veç shtetasit kinezë më thoshin që ka qenë ditën e hënë kur këndoi edhe himni kombëtar kinez, rritja e flamurit në ambientet e shkollave, duhet patjetër të këndojë në mënyrë të detyrueshme, edhe një këngë ku quhet Pekin Tiranë. Unë nuk e di këngë si të këndoj sepse kam parë thjesht tekstin, por nuk e kam mësuar, ishte detyrueshme për të kënduar mbas himnit kombëtar kinez. Ndërkohë që fushat e vjetra kanë atë nostalgjinë, bisedojnë se si kanë qenë, ndërkohë që një pjesë e punonjësve dhe specialistëve kinezë kanë shkuar në Shqipëri për të ndërtuar fabrika të ndryshme, banesa apo hidrocentrale. Dhe një pjesë e shqiptarëve erdhën këtu për të mësuar se si ndërtojnë pikërisht ndërmarrjet e ambientet, ndërmarrjet e mëdha. Duke se këta personat të këtyre moshave nuk është se janë shumë, megjithatë ata që ndodhen kanë shumë nostalgji. Ajo ka qenë një periudhë shumë e artë, sepse Kina ka ndikuar të paktën ka ndihmuar në mënyrë jashtëzakonisht shumë të madhe Shqipërinë për sa i përket jo vetëm anës financiare, jo vetëm anës materiale, por edhe në anën e trurit, duke dhënë specialistët më të mirë pikërisht në Shqipëri për të ndërtuar Shqipërinë për sa i përket hidrocentraleve, pikërisht ndërmarrjeve më të mëdha për sa i përket energjisë apo të çelikut edhe gjithçka tjetër. Duket se ka qenë një ndihmë shumë e madhe. Dhe më vjen keq, por nëse Shqipëria do të vazhdonte të kishte marrëdhënie me Kinën, pikërisht në momentin e viteve 1980 kur dhe Kina filloi të hapej me botën, Shqipëria nëse do të kishte ndjekur të njëjtën linjë, Shqipëria sigurisht do të ishte po në këtë linjë ndoshta shumë herë më e fuqishme dhe po kaq e fuqishme sa edhe Kina. Që për fat të keq nuk e zgjodhi këtë rrugë dhe pikërisht jemi aty ku jemi për shkak të këtyre gjërave. Megjithatë, Shqipëria është një vend i hapur demokratik tashmë, ashtu si edhe Kina. Kina është një vend jashtëzakonisht shumë demokratik, shumë i hapur, askush nuk të ndalon të hapësh një biznes, të jetosh si të duash. Është një vend që ndoshta njerëzit kanë atë idenë vend komunist, por absolutisht këtu jetojnë ndoshta dhe ka më tepër liri se sa ndoshta në vendet demokratike të Europës. Kjo është një ide shumë e keqe, megjithatë si kinezët kanë një lloj ka një fjalë turke, më mirë një herë shikim se sa 100 herë dëgjim. Dhe është fjalë shumë e saktë, më ta theksoj. Në ç'kuptim e thonë to, për çfarë momentesh e përdorin kur e thu këtë fjalë turke? Sepse zakonisht thash që vendet europiane apo vendet perëndimore shohin Kinën si ndoshta një trysni të fortë ekonomike të tyre, apo ndoshta një konkurrent shumë të fortë. Dhe ndoshta shumë vende mjaftojnë që të thonë pikërisht përdorin edhe koronavirusin, për shembull thotë koronavirusi kinez, ndërkohë që Organizata Botërore e Shëndetësisë ka vënë një emër zyrtar, e cila duhet zyrtarizuar dhe personat të cilët e thonë këtë që janë persona të cilët janë intelektual apo edhe drejtues të mëdhenj të shteteve, të cilët për fat të keq është shumë gabim të thuhet një gjë e tillë. Ndoshta duke jetuar në Kinë e kupton se Kina nuk është ajo që paraqitet në vendet e botës. Ajo Kina e zezë, vendi me shumë njerëz, vendi i varfër ku njerëzit janë në radhë me njëri tjetrin, ku hanë vetëm oriz, apo edhe qytetet shumë moderne, për shembull Pekini, Shanghai vetëm me gradeçile. Sigurisht që është vend me 1,5 miliard banor, është vendi më i populluar në botë. Dhe sigurisht që kalosh nga një vend me varfëri, në një vend me ekonominë e dytë më të madhe në botë. Është një hap gjigant, të cilin nuk e bëjnë vendet e tjera. Dhe pikërisht kjo ajo që duhet thënë. Ndoshta të gjithë ata që vinë në Kinë, shumë se vërtet Kina nuk është ajo që është, ajo që ka menduar. Të njëjtën që ka menduar edhe unë përpara se të vija në Kinë. Gjithmonë më thoshin njerëz ku do shkosh, ndoshta është vetë kinez, nëse do dëshiron të thuash diçka, ndoshta person apo policia do të ta arrestojë, ki kujdes ku të dalësh në rrugë, apo gjë për partin, apo gjëra të këqija për jetën. Ndërkohë që këtu mund të dalësh në rrugë, mund të flasësh çfarë të duash, dhe askush nuk e ka problem fare të thotë asnjë problem. Mund të dalësh të thuash që nuk më pëlqen këtë vend, është vend i tillë, askush nuk të ndalon. Është vend shumë i hapur nga sa shumë kohë. Madje është shumë ndoshta demokratik se sa vendet demokrate të Shqipërisë, siç është Shqipëria dhe vendet perëndimore. Do me thënë, ti po thua se ka shumë paragjykime në Evropë dhe në SBA sa i përket Kinës dhe funksionimit të shtetit edhe njerëzve që... Njerëzve në shumë, gati 100% e gjitha janë paragjykime, sepse unë kam patur të njëjta paragjykime si ata përpara se të vija në Kinë. Megjithëse 16 vjet para se sa tani, sigurisht Kina ka qenë jo kështu siç ka qenë para 16 vjetësh, megjithatë të njëjtat paragjykime kam patur edhe unë. Megjithatë, menjëherë sapo kam patur në Kinë, nuk më duhej shumë kohë, një javë. Gjithçka ishte ndërtuar në një paragjykim totalisht tjetër. Është absolutisht shumë e gabuar të paragjykohet një vend
pa qenë atje, pa e parë mënyrën si jetohet, pa jetuar, pa shijuar jetën si është atje. Sigurisht që çdo vend të mirat dhe të këqijat e tij është një vend shumë me ekonomi e dytë në botë. Janë njerëz që dalin nga vazhdia dhe njerëz shumë të pasur. Sigurisht që nuk është çdo gjë barabartë. Ashtu si edhe Shqipëria dhe Kosova, të cilët kanë njerëz të cilët janë të pasur dhe të varur dhe që kanë shumë probleme ka dhe Kina, sepse janë 59 minoritete dhe shumë gjëra të mëdha. Megjithatë, nëse dëshiron të jetosh dhe të shohësh jetën e një vendi, është ta shijosh personalisht atë. Unë këtë kam bërë, dhe kam ndryshuar totalisht mendimet për Kinë për sa i përket jetesës dhe çka tjetër këtu. Okej, Edison, ndoshta pyetja e fundit, du di çka të ka pëlqyer më shumë në Kinë, ose cilat janë ato gjanat ose që ty të kanë bë me vendos me jetu në Kinë për këto 16 vjet. Në fakt gjërat janë aq të shumta, sa edhe nëse do të bëja një listë vjetore nuk do të përfundonin. Duke filluar që nga ushqimi i mrekullueshëm, nga mirësia dhe bujaria e këtij populli, nga pikërisht nga jeta që është ky vend, sigurisht ana financiare është shumë e rëndësishme sepse prandaj emigrojnë për shkak të anës financiare. Thash bukuritë dhe historia e këtij vendi të mrekullueshëm, kudo që shkon, ka shumë histori, ka njerëz të mrekullueshëm të cilët janë shumë ndryshe nga një provincë tek tjetra. Ka male të bukura, ka rrugë të bukura, ka gjëra kaq të bukura të cilat janë shumë ndryshe. Për shembull, Kina është një vend i cili për shkak të madhësisë ka gjithçka brenda. Brenda ka malet shumë të larta me dëbor, ka pikërisht shkretë të tjera, ka lumenj më të gjatë të botë, ka pikërisht edhe vende tropikale. Pra gjithçka përfshihet vetëm në një territor, gjë që në fakt në Europë ne do të mund të lëvizim nga një ricept tek tjetri për t'i kapur dhe për t'i gjetur. Pra gjithçka gjendet këtu. Njëkohësisht edhe jetesa shumë e mirë. Të paktën nuk është një jetesë e shtrenjtë, pavarësisht se sigurisht që 20 vjet më parë, tani sigurisht që edhe jetesa ka ndryshuar. Gjërat janë bërë më të shtrenjta dhe jetesa ka ndryshuar, megjithatë jetohet shumë mirë këtu në Kinë. Unë kam patur shumë miq të huaj, të cilët kanë patur mundësi të vinë në Kinë dhe më kanë thënë kemi ndryshuar totalisht mendimin se si jetojnë kinezët dhe si jetohet në Kinë. Dhe më kanë thënë që një duhet të jesh shumë i lumtur që jeton këtu në Kinë në mënyrë se është më mirë të jetosh këtu se sa të jetosh në Itali apo në vende ndryshme të Europës, edhe në Shqipëri edhe në Kosovë për shkak të gjërave që tashmë ne i di. Edhe një pyetje të fundit Edison, me që e përmene çështjen e anën financiare. Si janë pagat, po them, sa paguhen gazetarët në Kinë? A bojnë jetë standard, normal, të mirë? Shumë të mirë. Pagat në fakt variojnë në bazë të punës që bën, në bazë të rëndësisë që ke, apo në bazë edhe të materialeve që vendosen mbi kokën tënde, apo edhe në bazë të marrëveshjeve që bën midis teje, medias edhe shefave. Gjithçka nuk është e barabartë. Sigurisht nëse vjen nga fakultetet, nëse vjen nga auditori i shkollave dhe jep pa një përvojë, sigurisht që rroga do të jetë shumë e pak ose me honorar. Nëse vjen nga shkolla po me pak përvojë, rroga do të jetë më lart. Dhe nëse vjen nga një shkollë shumë e mirë, ke shumë përvojë, flet gjuhë të huaja, flet gjuhën kineze, sigurisht që gjithçka do të jetë shumë herë më e mirë. Marrëdhëniet që do të kesh me shefa, pikërisht firmosja e kontratave, jetesa është shumë e mirë. Nuk mund të them një rrogë fikse sepse Pekini dhe Shanghai apo qytetet e ndryshme kanë pikërisht nivel jetese të ndryshme dhe rrogat ndryshojnë. Megjithatë mund të them se jetesa në Kinë është shumë e mirë dhe vetmi problem që është këtu janë pikërisht çmimet e apartamenteve. Çmimet e apartamenteve, të blesh një apartament në Kinë, në Shanghai apo në një qytet tjetër të madh, janë jashtëzakonisht të mëdha. Për shembull, mund të blesh një apartament në Kinë i cili kushton një dhomë kuzhinë mund të kushtoj gati 1 milion euro, e cila në Shqipëri mund të jetë ose 3 apartamente shumë të mira mund të kushtojnë. Pikërisht apartamentet, shitja apo blerja e apartamenteve në kushtim në Kinë është jashtëzakonisht shumë e shtrenjtë. Është shumë herë më e shtrenjtë nga ato që jemi mësuar në Europë. Të paktën dikush që dëshiron të blejë një apartament në Kinë duhet të mendohet shumë përpara blerjes. Duhet të marrë një sasi jashtëzakonisht shumë të madhe të ardhurash pikërisht nga banka për të kaluar çdo muaj do vite. Pikërisht blerja e një apartamenti në Kinë është pikërisht një dhimbje koke e madhe. Nuk është problem për sa i përket blerjes automjeteve të tjera janë gjëra që do të nuk llogariten, por i vetmi problem është pikërisht çmimi i apartamenteve. Është një dhimbje koke, të cilën shumë njerëz, pavarësisht dhe për më tepër që njerëzit e pasur në Kinë kanë filluar të blejnë jashtë Kinës, ndoshta për të shfutuar pak a shumë kësaj taksës së madhe apo çmimit jashtëzakonisht të lartë të blerjes apartamenteve këtu. Edison, vetëm po du me të falenderu shumë për kohën, edhe për gjitha këto, po them, përgjigjen që na i dhe, sa i përket edhe asaj çfarë është duke ndodhur me koronavirusin Kinë, po edhe për ju personalisht. Mu më vjen mirë që ju kishë mësafir edhe shpresoj që ndoshta herave tjera të kemi intervistë tamam siç do duhej, ku e di, ndoshta në konakon tuaj në Shqipëri, po pse jo edhe në konakon tuaj në Kinë.
Me shumë kënaqësi do ta pranoja një gjë të tillë, nuk e din se do të kemi mundësi. Megjithatë jetës nuk i dihet kur mos thuaj kur, thot një fjalë dhe jam shumë i kënaqur dhe më vjen shumë mirë që isha pjesë e programit dhe mund të më kontaktoni pavarësisht diferencës së kohës, mund të më kontaktoni sa herë të keni dëshirë për çdo informacion, qoftë personale apo edhe gjithçka që ndodh këtu në Kinë. Jo vetëm për koronavirusin, sepse këtu në Kinë ndodh çdo ditë gjithçka shumë e re, jo vetëm koronavirus. Faleminderit shumë edhe një herë edhe shpresoj që do të shihemi. Atëherë shikues të nderuar, ishte ky Edison Myrteza, mysafiri jon i kësaj jave, gazetar shqiptar që jeton tash 16 vjet në Kinë. Intervistën me Edisonin do të keni mundësi ta shihni në televizionin të shtat dhe në faqet zyrtare të gazetës Situates dhe gazetës Eksprese. Ne do të shihemi javën tjetër me mesionet e radhës dhe me mysafir të ri. Mirëmbëjtje. Me bagëti nga bjeshk e kullosat të bukura të Kosovës e me fermer të vyer në fabrikën me standardet më të larta të ushqimit dhe stafit profesional e të përkushtuar, drejt e në sofrën tuaj. Shijoni prodhimet e Meka, produktet më të shijshme të mishit. Prodhuar në Kosovë e shijuar në gjithë botën. Meka.